Një nga çështjet më shqetësuese për qytetarët, por që nuk ka vëmendjen e duhur mediatike, lidhet me rrezikun e rrezatimeve që vijnë nga antenat e kompanive të telefonive celulare operuese në Shqipëri, të cilat vendosen në tarracat të pallateve. Mjafton të dalësh në një nga lagjet e qytetit për të dalluar lehtësisht se numri i tyre është rritur ndjeshëm, ndërkohë që banorët janë të pafuqishëm të ankohen apo të marrin informacionin që ju nevojitet. Shpërndarësit e valve të telefonisë celulare, ose si që njojmë antenat, kryen një fush elektromagnetike përveç asaj natyrore. Të vendosura në tarracat e pallateve, ato përbëjnë një rrezik për jetën e qytetarëve. Ne realizuam një vëzhgim për të monitoruar vendodhjen e tyre. Në pamundësi për të përcaktuar numrin e sakt, për shkak të mungesës së informacionit, mund të arrish lehtësisht në dy përfundime. Së pari, antenat e kompanive celulare gjenden në çdo lagje të qytetit dhe së dyti, në periferi numri i tyre është më i lartë. Të vendosura jashtë çdo ligji dhe kushti, standardi dhe sigurie mjedisore, ato sjellin efekte shqetësuese në organizmin e njeriu. Sipas specialistëve, pasojat janë jo vetëm fatale, por edhe të shtrira në kohë, ndërkohë që nuk mund të flitet me shifra, pasi nuk ka studime apo statistika lidhur me këtë çështje. Por, siç është konfirmuar shkencërisht, valët që na sjellin në celular krijojnë dëmtime të mëdha të sistemit nervor. Kjo është vetëm një pasojë, pasi efektet e tjera kanë të bëjnë me të gjithë organizmin, duke filluar nga problemet dhe luhatjet e tensionit dhe deri tek depresioni. Nëse i keni në një pallat pranë tuajit, jeni edhe më të rrezikuar, sepse sipas studimeve, më të ekspozuar ndaj rrezatimit jo jonizues që përhapin antenat celulare janë objektet përreth, sesa ai mbi të cilin është vendosur. Domosdoshmëria për të komunikuar dhe përparimi i teknologjisë ka bërë që numri i kompanive celulare në vendin tonë të rritet ndjeshëm. Madje, këto antena mund të identifikosh lehtësisht edhe në tarracat e institucioneve shtetërore. Mungesa e informacionit nga njëra anë dhe mos respektimi i ligjit nga ana tjetër kanë bërë që të krijohet një situatë kaotike, e cila të paktën sa afërmi nuk pritet të marrë zgjidhje. Në shtator të 2019-s u prezantua rrjeti 5G, i cili u shoqërua edhe me teori konspirative dhe diskutime të specialistëve të fushës mbi dëmet që sjell në shëndetin tonë. Ndërkohë, vendosja e antenave të gjeneratës së 5 të sistemit të telekomunikacioneve ka filluar edhe në Shqipëri. Sipas një raporti të Komisionit Evropian, botuar gjatë vitit të kaluar, duket se studimet ende nuk kanë dhënë prova të qarta për ndikimet që mund të ketë mbi gjitarët, zogjt apo insektet. Mungesa e provave për të informuar zhvillimin e udhëzimeve për ekspozimin ndaj teknologjisë 5G lë të hapur mundësinë e pasojave të padyshëruara biologjike, thuhet më tej në raport, duke ngritur dyshime të arsyeshme mbi rrezikun që këto antena i kanosin jetës së njerëzit.